Schlaf dann anfangen. Nie! Nie! Një rast tjetër i ngjashëm demonstron se si qende trajnuar neutralizoi një person të rrezikshëm që ndodhet në një automjet. Këta qenë arrin të nuhasin dhe të gjejnë lëndën eksplozive në një makinë. Qeni ulet pikërisht para automjetit ku ndodhet bomba. Në këtë rast, qeni arrin të zbuloj lëndën eksplozive në ambientet e një banese të improvizuar. Por qeni gjen edhe në cilin automjet ndodhet lënda narkotike. Ndërsa në një rast tjetër, qeni dallon se në cilin bagazh gjenden paratë. Ky demonstrim u bë në përfundim të trajnimit 4 mujor të qenëve dhe agjentëve të policisë në Institutin e Përgatitjes së Qenëve të Policisë në Tiranë. Në këtë aktivitet ishte i pranishëm ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Aki Çako dhe drejtues të tjerë të Policisë së Shtetit.